Skuadra e Shkëndijës do t'jetë e dobësuar para përballjes me Shkupin, sipas sajtit zyrtar të skuadrës tetovare, për shkak të kartonave të verdhë në përballje në stadiumin në Çair do të mungojë Armen Dalimi dhe Mevlan Murati. Ndërkohë të vendasit do të mungojë Besart Krivanjeva, po ashtu për shkak të 5 kartonave të verdhë. Përballja Shkupi-Shkëndija do të zhvillohet të dielën në orën 14.